Përshëndetje, në këtë orë mësimore do t'ju prezantojmë se si mund të bëjmë një formatim me ngjyra që ndryshe quhet color scales, ku ngjyra jeshile është maksimum dhe e kuqja është minimum, kurse ngjyra e verdhë është vlera e ndërmjetme, midëm. Ne kemi parë se si mund t'i paraqisim të dhëna në formë pie, në formë kolonash o në formë bari. Le t'ju tregojmë se si mund të krijojmë një color scales. Si fillim, le të selektojmë të dhënat, data range, shkojmë në menun Home dhe në Condition format mund të përzgjedhim disa lloj komandash, por ajo që unë do ju rekomandoj është të selektoni color scales. Në color scales ne mund të marrim si referencë me sa ngjyra kërkon që ti t'i ofrosh. Pjesa e parë ka të bëjë me treshen e ngjyrave, kurse e fundit i referohet vetëm një ngjyrë. Po marr formatin green, yellow, red. Shikoni që ka të tillë pamje, ku 121 është minimumi dhe 129 është maksimumi, kurse ngjyra e verdhë është pjesa e mesores. Nëse do duhet që ne të ndryshojmë vlerat, pra ngjyrat ose të editojmë, mund të klikojmë në njërin prej range-eve, pra klikojmë brenda një qelize tek vlerat numerike. Për shembull, në qelizën C6 dhe më pas shkojmë në Condition format dhe zgjedhim Manager Rules. Më pas bëjmë Edit dhe në pjesën Format Style, nëse shikoni kemi me 3 ngjyra. Ne mund të selektojmë edhe 2 ngjyra të marrin pjesë, por si default po lëm 3. Po përzgjedhim si color ngjyrën red, tjetë minimumi i vlerave, kurse pjesën e jeshile po e marrim maksimum. Pjesën yellow po e marrim që tjetë ngjyra e ndërmjetme. Nëse do duhet që ne të bëjmë një clear format, pra ta fshijmë këtë format, shkojmë përsëri në Condition format, në pjesën Clear Rules dhe bëjmë clear për të gjithë faqen.